Njihuni me një tjetër pëllis që po çmend rrjetin me bukurinë e saj. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një oficer I re policie nga Kolumbia ka bërë mjaft bujë në TikTok me pamjen e saj. Oficeri Alexa Narvaez hapi llogarinë e saj në TikTok, si një mënyrë për të lidhur me komunitetin dhe për të treguar një anë ndryshe të zbatimit të ligjit. Por ajo që nuk priste ishte që bukuria dhe sharmi I saj të tërhiqnin kaq shumë ndjekës. Në vetëm pak javë, videot e saj në TikTok kanë mbledhur mbi 2 milion shikime, ku fansat çmenden pas tiparëve të saj mahnitëse dhe buzëqeshjes. Ndërsa fama e saj në TikTok e ka sjellë atë në qendër të vëmendjes, ajo thotë se pasioni I saj I vërtet është t'i shërbej komunitetit të saj si oficere policie. Unë e dua punën time dhe dua të ndihmoj njerëzit, thotë ajo. Oficeria thotë se ajo e merr shumë seriozisht rolin e saj dhe nuk I komprometon kurrë detyrat e saj për hir të mediave sociale.